Skënderbeu ndryshon komplet fytyrën për këtë sezon. Një ekip totalisht i riformatuar dhe ndryshuar në shumë pjesë të sezonit të kaluar është bënë në dispozicion të trajnerit Ilir Daja. Më shumë lojtarë të rinj në këtë sezon si pjesë përbërëse të ekipit dhe pak senator korçar dukshëm e kanë kthyer politikën e klubit në promovimin e elementëve të rinj në ekip. Ajo që ka pësuar së tepërmi ka qenë mbrojtja e cila duke lënë më njan Jorgo Pollumbi nuk ka asnjë lojtar tjetër në përbërje nga ekipi i sezonit të kaluar. Politika e klubit Bardhëkuq ka qenë thjesht të largojë lojtarët që janë superpaguar, por edhe ata që kanë arritur në një farë moshe të caktuar që nuk mund të mbanin dot peshën e një sezoni. Këta futbollist janë zëvendësuar me të rinj me perspektivën që mund të japin shumë më tepër për ekipin dhe të rritet profesionalisht duke sjell të ardhurat për klubin në merkato. Gabimet e kaluara nga merkato e një sezoni më parë nuk kanë rezistuar askush. Kjo tregon se Skënderbeu ka bërë dukshëm një merkato jo fort të mirë në sezonin e kaluar. Duke përfshirë afrimet e verës, por edhe ata të ardhur në janar, të gjithë janë lojtarë si lojtarë që nuk mund të jepnin asgjë në Korçë. Përjashtimi vetëm është ai i Bregut, i cili është lojtari i afirmuar, tashmë edhe Shqiprim Taipi që tregoi se ishte i pleshëm për Skënderbeun. Pjesa tjetër është larguar pa u menduar dy herë dhe gjithçka është zëvendësuar me lojtarë të rinj në moshë, duke filluar nga Kushurinë Tmuriu, që ka një moshë të re dhe mund të japin kontribut te ky ekip për të vijuar më pas me talentin e malësor Ajetit dhe aftësitë e Meksit dhe Merkos, e për të vijuar më pas sigurinë e Korlicit në Port, eksperiencën e Asion Dajës dhe shtatëlarësinë e Turtullit.